Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taki taki, taki taki rum. Vajza, keni nevojë për një vizitë tek ky aparati? Sigurisht. Atëherë morëm në telefon Almën. Doktoresh Alma? Alma këtu. Alma është kudo, në këtë lajë, raporti. Si kishëm Alma Robo, po. Edhe i thamë, doktoresha, duam një vizitë. Po sigurisht ka të shtunë në orën 12, po më çoj një mesazh se që ta kujtoj ta fiksoj mirë. Ka shumë kërkesa ka. Po sigurisht. Fajti dhe bëri vizitën, vajza. O nene, o nene. O nene. Kam lis këtu. Çfarë lisë më non? Digjeni pak me vëmendje që ta keni ta fiksoni mirë. Çiko. I tha ke rraje zemre. Po. Se vajta ishte pa zemër. Po. Ke rraje zemre. Të larta. Ke refluks. Ke rënje të mëqis i imunitetit. Mëlqia. Veshkat me problem. Po. Mushkëria cop. Anemike. Shpretka. Munges bajamet. A kaq? Munges hekuri fë dhe kalçumca. Okej. Okay. Edhe në fundfare ti shona vajtë të dëgjoni. Ka gjendë Multi... kolitin. Po. Falt stik. Multi. Fal. Okay. Vajza shkojnë kutia apo me kontër. Do të thonë se ndoshta e kanë çumë parrën mi nga një. Vajza, iku me kom të veta. Okay. Edhe dikush është që do të dëgjoni që ju a themi që ta fiksoni mirë. Edhe dikush është në fund fare receta që shpëtosh nga një mal sëmundje. Vitamina bio, organi sigurisht. Vitamina, vetëm vitamina. Ai sëmundje sa ke gjeti ska pavionin që zhutoj. Ishte mjaftu me një munges vitaminës në zemra. Ndi që pak, ndi gjeni pak, hapin e parë. Vajzës, ndi gjeni. Historia që paraqitëm ishte historia personale e denoncuesit anonim në emisionin Stop. Tani nuk na mbet gjë tjetër, vetëse ta verifikojmë të rast mashtrimi nëpërmjet disa etapave. Komunikimi me mjekën Alma Robo, përcaktimi i vizitës, dita dhe orari. Alo. Alo, doktoresh Alma, si je? Mirë, faleminderit. Nuk kanë rekomanduar për të ardhur të bëni kontroll tek ju. Po, po. Alo, ditën e shtunë mundesh? Po, mundem. Okej, okay, nga ora 12. Okej, okay, në rregull, faleminderit. Mirë, ashi vetëm të lutem më dërgoj një mesazh me emër, mbiemër dhe orarin. Okej. Okay. Që mund ta regjistroj mos bëj ding me të tjerat. Okej, okay, në rregull. Mirë, atëre. Miru pashë. Hapi i dytë. Vizita e famshme, ekzaminimi dhe diagnozat. Si duket? Mirë, faleminderit. Atëherë ishte gjitha gjërat metalike. Të shohim çik lutë. Hajde unë lutu. Në dorën e majtë, para me në zemrë. Dorën tjetër do në bajnë kështu, që të marrë në fush. Nuk ndje në asë i gjë, ka që është ajo, vetëm si është do sa nëjë nuk do flasim, të se do flasim. Unë po fillojnë. Se besoj se ndjeve gjë. Kemi raje të zemre me aritmi, me dhënje të ritmi. Atëre kemi prolaps, një bajnë të një hospitale. Kemi një reflux e zofagjarë. Kemi një rënje të punës të mërqis. Veshka, ku qenë duhet të pish më te por uj. Pse? Sepse ke kripra. Që do të thotë. E para një mikro oksalate kalqumi me shumë. E dyta ke acidin urik, i cili të dyja janë kripra. Në mushkëri, kemi një imunitet poshtë të rëmë të mushkërive, do me thonë ti me, ti përton me atë e frime të të. Nga mineralet, jemi dhe një qita me një të rëmë. Ekuri me kemi poshtë, kalqumi me kemi poshtë, je alergjike ndaj mikelit, sistemi imun, kemi pak të rëmë shpretkën, bajamet, edhe me kozat. Kurimi të shko një mund. Tani do marr ilaçin, ëh? Tashi do i marr çdo patjetër. Kto janë të gjitha me origjinë bimore, ëh? Sa detyron. Kjo është 25.000. Ëh. Bravo! Po okay. Kisha unë do kisha dojnë gjonë atleta. Okay. Pak anemike, munges heku, i kemi të tërë. Po, okay. Po që kjo kolitë spastik. Okay. Mëgjia, veshka!
Mushkëria, qyqja minon, anemike, po... Kalcifikim të ruazave shtyllës burizore? Qyqja! A e do t'ishtë si pikpytje? Nese, pa DNA-n e kërkujt, pasi morëm të përgjigje nga doktoresh Alma Robo... Që Robi ishte copë, po, copë, pa shopiston, komplet. Vajtëm tek laboratori Genius, respekte dhe minjoje. Pa ja laborator... të rëgur fare se qarë... Jo, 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 minon i thamë gocës, futu ke kjoj laborator t'i njëtos, dhe boj analizat të gjitha, të gjitha, ja, të gjitha. Ja, ja të zhëja. Dhe, e dini cilat janë përgjigje dhe laboratori Genius? Keqë, a? Keqë. Goca është... Goca është... Oshti lule maj. Goca është... Si kokra e modës minon, me përveshkat, me mëlqin, me ruazat, me gjakut, me anemin, ku di u qanë atë tjetër? Mos ndoshta duhet ta kishte shtrëngu më fort atë. Ja, dhe kike, e falenderoj laboratorin Genius, sigurisht që nuk ishte informacion fare se qa i kishe bova ki vajtës. Shkoj një njëri normal, bërë analizë. Shkoj një normal, i tham, ore, du mi pare analizë, po mërë tha ju aja punë. Ndinjeni pak! Duke qënë se, e infiltruara emisionit stop, rezultoj, te për e sëmur dhe me një sër diagnozash si pas vizitës nga kjo pajisje. Atëherë, ne vendosëm që të ribojmë të analiza. Dhe e dini se si rezultoj gjëndja shëndetësore e të infiltruarës së stop? Si kokra e modës. Oke, pra... Pacientja e parë me doktoresh Almën doli mirë. Kolit. Mos ndoshta një sekondë se ka akova. Po jo, mos e ka plaku im të kolit spastik. O zoti më. Po ajo që më shqetëson shumë është alergjike ndaj nikelit. I ka dalë sundi shumë alergjike ndaj nikelit. Jo, e gjen nikelit, ë? Po gallata është i vetë, kjo ishte i nikeluar. O, zëdi matë. Oke, me të parën, me gjithë se thonë që për të provuar se gjverë ka buti, me afton një goti të apis gjithë buti, e thupë për zërë, jo, vera, është e mirë. Kjo aparatur mrekulli bërse. Atere, qua më vajzë tjetër. Numër 2. Numër 2. Edhe kjo fasho piston. Që ta fiksoni mirë dë gjoni, vajzë dhe tjetër. Qa kishtë më një? Artrit, aciditet, mëlqi, tëmth, mushkri, imunitetin, kockat, qafa probleme, teroide. Më falj. Kushtovi drejt, kushtovi. Një sekund. Keni që një vajz nga morgu i Tiranës, apo kështë? Një vajz që po të shikoni, sigurin që i ruajnë privacy-n, është si kokra e modës. Është atlete. Gjdo dit e javës bë 7 km vrap ke liqeni. Edhe ka probleme. Edhe di që e fa vulltare. Duhet të hashë kumbullatë, fata dhe banane. Ashtë që të... Okay. I shërën gjitha këto. Ha, më falë, edhe gjizë me vajlini. Gjizë me vajlini. Qa kuron gjizë? Se gjizë gjena hongër gjithjetë, po me vajlini. Jo. Ha, jo, nuk është bërë të. Ndje një pak me vëmëndje këtë aparatin që di bërës. Ndje një pak dhe një kosisht, dhe njëherë të laboratori Genius, një falenërim të jasë akonqëm, për gjitën e vajzës 2. Ja të ke keni? Si ka dalë vajzë 2? Vajzë 2. Me zemrën, ja të ke keni dhe këtë... Rahje pistoni 3. Qëtë zemrës, kjo e zemrës është mregulli. Sheqeri, tomthi, të gjithat, më thënë një të gjitha, oke. Janë të gjitha, oke. Një laborator, ti një tos si puna këtyrë, nuk më të hedhin poshtë një aparatur që ka për 35 dolarë. Ndi qeni pak, ndi qeni. Jo, doktor e shën mrapara, për ndrygjë një analizat. Ndi qeni. Ti moj vajzë, ke zamir mare nuk punot dotë, se ka nikel. Dije pak. Por emisioni stop nuk e la me kajsh. Dërgoj një tjetër paciente tek mjekja Alma Robo. Së mos ishte bërë në një gabim? Duhet i ruash fibrilacioni dhe aritmis. Kjo të deli në zemë, pak rritje të aciditetit të stomakë, por në stres. Lemi në në që duhet të kesh kujdesë në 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 Filmetrat t'i konsumor sa më pak, dhe kanë tendenzë në bashkohen me acidet biliar, dhe të kërqifikojnë dhe pëse kryon skore në të rrugët e të mështë. Kemi pak imunitet poshtë të mushkëris, në të njëtë në kode të shkëmbimit të gazrave, dhe emfizem, që atë atërët të shmëria për më aksgjeni, mushkëri. Densiteti mineralikos kësë është pak i rëmë,
deficienti în reumatismare. B. Problemă sau își fac și alfa, că mine ca ce vechim de țigeați o ștală. Și noi atunci iar Ismaili. Încă. Nu mie ce aici ca ce vechim mă duă. Și ce me cumplă tata dhe me banan. E vitaminat. Atere kemi të treshin bosht, që do të thotë ti plash ke bërë, por nuk të shpërthitur si që duhet të treshin. Shkruaja të formulën e gjizës me, ashtu, gjizë me vajlili. Ajo është formula më e mirë për përthitje në të treshit. Duhet të kontrolosh dhe tiroiden. Pa një sa është të spra? Kjo është 35.000 lek, dhe është 35. Ok, në reku. Mos mëre, edhe këtë pajisja e nxorri shumë të smur. Po, ti bëjmë me kësaj një vizitë? Si kokra e modës. Atëherë, bravo, okay. Edhe një herë se dua ta theksoj qartë e pastër. Cili ishte arsye transmetimit të dyre paneve? Ka hyr, ke bër plasha. Absolutisht jo për të denigruar doktoreshën Alma Robo. Tha, ke bër plasha, po nuk të ka hyr vitamina D sa duhet në sistemin tënd imunitar. Qasja, në fund fare, sepse kjo është shumë e rëndësishme. 35.000 lekë analizë, do shkoj ta bëj edhe unë nami u bë. 35 dollar bëj aparati. Nuk është këtu për të denigruar mjekën. Ajo është nderuar në punën që bën IShP, si çaj ishte më mjekë virologe. Virologe. Por për njerëzit, mos u besoni më këtyre aparatura, mos shkoni më tek doktore Shalma për të bërë këtë testin e përgjithshëm për të kuptuar që nuk funksionon asgjë në trupin tuaj. Sot ka laboratore, Genius në këtë rast, edhe plot të tjerë, klinika private, që do t'ju analizojnë në tërësi. Pra, shpotoni njëre mirë, ruajni ato 35.000 lekë për të bërë një dhuratë kalamojve, ose për të tëmër një darkë me gruana, ku diun me këtë hani darkë. Jo, më tjetë aparatur me abot dhurat gocë, se këpëton se lusi doktor Reç. Babi, hajtë të viskojtë. Dhe del babi me skoliozë. Oke, del babi me Alzheimer. E, natën e mirë dhe përshëndetje, që në vinë e sërmë Roma. Natën e mirë, dashë miqë. Nasë, thë, natën. Natën, pra natën. Thriti. Gati mi. Gati. Hajde. Hajde. Onza. Onza.